Intervistën sonte zhvilloi me analistën e marrëdhënieve ndëretnike zotin Fatmir Shaulle. Mirë se erdhe zoti Shaulle. Mirë se u gjej. Përfaqësuesit politikë në Kosovë po edhe njerëz të rrethanave të sigurisë, në ditët e fundit në veri po edhe në rajon e shohin si një kërcënim, diçka që i duhet Kosovës është ajo ushtria e saj. Kur besoni edhe a është urgjente çështja e themelimit të ushtrisë? Po kjo çështje, siç e dimë gjithë ne, është paraform me kushtetut, është paraform me ligjin e përcaktuar dhe natyrisht ne e dimë që pa votat e pakicave ushtrinë e Kosovës nuk mund ta themelojmë. Unë besoj që në këtë raport duhet të ketë marrëdhënie shumë shnosha në mes të gjitha partive politike shqiptare, pavarësisht a janë qeveri apo jo, dhe pakicave në përgjithësi ose komunitetet jo shqiptar, dhe të bisedohet për këtë aspekt, por definitivisht neve shumë çështje na kanë dalë prej binarëve dhe po mirëme me çështje që ndoshta po dalin ditë për ditë si këpurdhat mas shiut, dhe po duhet më marrë me çështje cilat janë të dorës tretet, katërt, e ndoshta edhe që duhet edhe të ndodhin fare, prandaj edhe çështja e ushtrisë nuk ka mund fare që të arrijë dhe të jetë pjesë e kuvendit ose pjesë e bisedimeve. Bisedime sot i përmendi edhe komisioneri BE-s zoti Jonas Han, edhe tha se nuk duhet vjen rrezik ajo çka deri më tani është arritur me dialogun Kosovë-Serbi në Bruksel. A duhet besuar në vazhdimin e këtij dialogu edhe përmes cilit dyja palët po shfrytëzojnë zbrazësitë e negocimit për vepruar kryen vete? Po ne e dimë që kemi pas luftë në Kosovë dhe mas asaj luftës dashur përsëri të ulemi dhe të bisedojmë. Domthonë dialogu, bisedat nuk kanë alternativë. Andaj, në këtë aspekt, ne duhet të dëgjojmë miqtë ndërkombëtar, duke përfshirë edhe zotin Han edhe shumë të tjerë, që të ulemi dhe të bisedojmë dhe ajo që është primare dhe duhet që qeveria Kosovës dhe faktorët relevant ndërkombëtar të kenë parasysh është që këti dialogu të vendoset një kornizë kohore dhe kjo çështje të përfundoj me një pakt të asaj, si që është e para pomë. Prandaj, konsideroj që vetëm korniza kohore mungon në këtë aspekt. Natyresht që edhe Beogradi edhe Prishtina nga njëherë kanë kesh përdorë ose përdorë ato që janë të arriturat në Bruxelles. Dhe kjo është natyrshme në diplomaci, por nuk është natyrshme që me vitet e tëra të vazhdohet dialogu dhe pa një përfundim të caktuar. Edini, romani ka fillimin dhe ka fundin. Edhe një film kur e shiqoj me ka fundin dhe fillimin dhe fundin. Edhe loja futbolit, edhe loja basketbolit, edhe çdo gjë në këtë botë ka fillimin dhe fundin, prandaj këtu duhet ajo korniza kohore të përcaktohet. Presidenti i Sarbisë Tomislav Nikolić dje ka mbledhur edhe Këshillin e Sigurisë Nasionale, për pas cilës tha se Serbia është e gatshme me nisë dhe ushtrinë në rast se cënohet jeta e serbëve të Kosovës. A besoni në një konflikt të rinë mes Kosovës dhe Serbisë? Unë konsideroj që sot shumë mediume serbe, të cilat kom pasë rastin të lexoj, edhe shumë njerëz të qeverisë në Serbi, por edhe të politikës së Serbisë, janë shpreh lidhur me këto çështje dhe t'ju them të vërtetën, mirë është që ju kanë kundërvu kësaj ideje të kësaj lloje, besoj që më shumë kjo është për një propagandë marketing të brendshëm, por arsyesa siç e dim në Serbi zgjedhjet për president të Serbisë janë shumë afër dhe unë konsideroj që në këtë kuptim e ka thonë edhe ky presidenti serb. Edhe KFOR-i pati një deklarim sot gjatë ditës për nëse është nevoja tha se mund të intervenojmë. A është ne nevojshëm në intervenim të KFOR-it në rastin çysh ndodhi edhe me ndalimin e trenit? Sa unë munda të ledzoj, KFOR-i e tha që mund të veproj nëse do më honë të gjitha institucionet e kanë një ide ose kanë informacione të tila të cilat e cenojnë stabilitetin e tjera. Ne e dim shumë mirë mandatin e NATO-s në Kosovë dhe natyrisht që mandati i KFOR-it përkatësisht i NATO-s në Kosovë, është që të ruaj stabilitetin, të mirëqenjen dhe jetët e njerëzve.
Në këtë aspekt, unë konsideroj që KFOR-i është thirrë vetëm në mandat të tij dhe asgjë nuk ka këtu diçka që është dramatike apo alarmante. Deklaratat e tilla të KFOR-it vazhdimisht kemi pasur kur ka patur ngjarje që dalin pak nga disbalansi i veçantë dhe unë konsideroj që kësaj ngjarje në veri nuk duhet t'i japim një prizmë kaq të fuqishme dramatike, por arsyse nuk është që nuk ka ndodhur asgjë, por treni është mirë me pas qarkullim të lirë, por jo ashtu si që ka qenë i parapom të hy, do më honë me ato farë shajat e me gjërat cilat nuk i kontribuojnë fare pasjes dhe stabilitetit, dhe unë konsideroj që qarkullimi i lirë i njerëzve duhet pa tjetër, po është pak jo paradoksale, dojnë atë qarkullim të lirë të njerëzve, për shanë zyrtari Beograd e thëtë këtë, dhe të njëtë në kohë kemi muri i cili faktikisht në një farë forme e pengon atë lëvizjen e lirë të njerëzve. Prandaj këtu duhet biseda, dialog dhe veprime me ligj dhe kushtetut. Unë konsideroj që kryeministri i Serbisë, zoti Vučić, mirë ka bërë që e ka nalë atë tren mos me hynë në Kosovë, mirë ka bërë dhe qeveria e Kosovës që ka ndërmarrë masa që eventualisht mos cenohet domethënë sovereniteti i Republikës Kosovës, dhe në këtë kontekst me këtu ka përfundu kjo çështje. Ne tash mund të bëhemi patriot në forma të ndryshme, themi kështu ose ashtu, por realiteti jo ky dhe ne duhet të vazhdojmë dialogun me Serbët në veri, me Serbët në jug, të cilët janë të shqetësuar nga kjo situatë e krijuar në veri, prandaj duhet që të jemi pak më them të kështu në këtë zhargonin diplomatik të jemi më syqel, për arsye se ne çështje më e vogël që mund të ndodhë, ekscesi më i vogël këtë mund ta shfrytëzon dikush për çështje të tjera. Ne sot e patëm një rast në Prizren ku një serb ka dalë me një uniform të veshur serbe, të ushtrisë serbe, dhe kjo mund të jetë gjithashtu indikacion që mundet pastaj të ndodhë diçka tjetër. Prandaj duhet jemi syqel në këtë aspekt, për arsye se jemi edhe dëshmitar të asaj që pak sferat e interesit të botës nuk janë më ashtu siç kanë qenë, dhe duhet jemi vërtet Ministria Punëve të Jashtme, liderët e partive politike, pavarësisht se janë qeveri apo në opozitë, dhe të gjithë tjerët janë syqel në këtë kohë kur po ndodhin disa çështje të cilat ndoshta kanë qenë parashikuar, ndoshta pa parashikuar. Kur jemi të treni, zyrtari Sarb Milovan Drejshon thasë bërin një farë mënyre fajtor policinë e Kosovës e ka vendosur eksploziv në Hekërudha. Qëfar shetë vërtet në këtë, kur patëm edhe reagimin e policisë? Jo, nuk ka pas farë eksploziv. Edhe kjo deklarate ti është në frymën e asaj që për marketing të brendshëm, që të fajsohen institucionet e Kosovës, dhe ky zotriu është i njohur në opinion njerëzit që si për viteve 99 e njohin për këto deklaratat e tilla, dhe unë besoj që ky Milovan Drecun nuk ka me ndalë vetëm këtu, ky do të fletë vazhdimisht kështu, por arsye se kështu ka folë të njëtën, dhe prandaj nuk do të më marë si qështje kështu të kryume, po si spekulime për qështje të caktume. Kryetari komunës veriore të Mitrovicës, Goran Rakeç, po paralajmëron legalizimin e murit. Ndërkohë kemi prej autoriteteve në Prishtinë deklaratat për shtyrje të rënimit të murit. Cila presni se të ndodhë? Ne e patëm deklaratën e kryeministrit të qeverisë të Kosovës, zotit Isa Mustafa, lidhur me këtë çështje, cili tha se ajo është çështje e pushtetit lokal, por nëse pushteti lokal nuk sillet konform ligjit dhe konform asaj se si që duhet vepruar, atër është Ministria për Kosovë e cila duhet të veproj në bazë të ligjit dhe kushtetutës. Unë mendoj që duhet s'pari të shqyqojmë lidhur me këtë qështje të murit. Si është bërë dhe a është bisedu në Bruxelles për këtë qështje? Dhe qka qëndrën në atë dokument? Unë dhe resot nuk e kom po dokumentin i cili e mohon ose e pohon
a është muri 80 cm, ani metra 80, a duhet me kon kash beton, kash armatur apo tjera tjera? Ajo çka është publikuar nuk e figuron muri. Dhe në rregull, atëherë nëse është ashtu, nuk e di si është lejuar që të ndërtohet ai mur. Prandaj këtu ligjja thot krejt. Dhe konform ligjit duhet veprohet. Spari duhet të lihet komunës veriore që të veproj, nëse ajo nuk bën konform ligjit, atëherë janë institucionet qendrore që duhet ndërmarrin masa. Kështu është edhe deklarata e kryeministit, do besoj se kështu do të veprohet. Nëse gjen hapësirë komuna ligjore për me lan murin atë. Po tash un po e them që këtu janë disa çështje të cilat kanë bënë me pushtetin lokal. Nuk mundet komuna me gjet hapësirë ligjore nëse është e kundërligjshme ajo. Un po them përsëri, duhet në mënyrë të detajzuam që zonja Edita Tahiri dhe të tjerët ne sqarojnë këtë çështje bashkë si duhet. Unë kam disa informacione edhe për servën veri që është e parapom që më fal bloj amfiteatri aty tregullohet. Edhe ata e pohojnë që muri nuk ka qenë në këtë lartësi siç është i parapom, po duhet zbritet shumë më poshtë, po është i parapom shumë më poshtë. Unë personalisht nuk e kam parë atë, por unë besoj që në këtë kontekst duhet që grupi, përkatësisht delegacioni në krye me zonjën ministre Tahirit, në sqaron këtë çështje dhe pastaj e do ta ketë më lehtë edhe pushtetit lokal në veri, edhe ministria përkatëse nëse ka nevojë që të ndërmer masa. Ajo që duhet ta themi është që mos të nuk duhet të ketë aty tash nëse veç duhet të rënohet ai mur, nuk duhet të veprohet në formë të fituesit ose humbësit, por duhet me dialog të ju e keni pa edhe vetë që Unioni Evropian përkatësisht Brukseli zyrtar për çdo çështje e cila është ka bisedohet. Ka thonë, kjo është çështje mes Kosovës dhe Serbisë. Edhe për mur kështu kanë thonë. Maja Kocjančić, ajo që edhe këtë rastin e Zotit Haradina e thotë që duhet bisedohet për këtë çështje që është për mua pak jo logjike, po kështu, po thot Brukseli zyrtar, atje janë obligimet ndërkombëtare të cilat e kemi marrë dhe obligimet ndërkombëtare duhet të domthonë zbatohen në praktik. Lista serbe nuk hesh dorë dhe nuk bën lëshime sa i përket çështjes së asociacionit. Ata kanë paralajmëruar se nëse qeveria nuk e merr në vendim, ata në mënyrë vetanake kanë me vendosur me kriju asociacionin e komunave serbe. A ka bazë ligjore për me themelu? Po, më pikërisht e thashtë që obligimet ndërkombëtare ne duhet i kryjmë, si Kosovë. Obligim ndërkombëtar është themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Që po zvarritet vazhdimisht për ekzekutivin. Pastaj obligim është gjithashtu edhe ajo që domethënë kushtetuesja na ka kthyer me disa vërejtje që duhet të sqarohen. Pa duhet dialog, duhet bisedë patjetër i kryeministrit dhe krerëve të shtetit me deputet e listës serbe, me kryetar të gjitha komunave, që mos i lënë hapësirë të tjerëve të bisedojnë me ta aq vullnetshëm dhe ti ke shpërdorin, do më pozicionet e tyne, dhe unë konsideroj që ato shumë letë të gjindet. Hishë më larkë, sot nuk po duhet që ta shtë të bëj, ta theme amë në kështu se nuk e kam të drejtën të përdori, por një prej deputetëve sërbë, në në bisede si, për thanë, kur një tonë nuk në ka thirë Edita Tahiri, si kryesuesi dialogut Kosovës, neve sërbëve, që të ullimeve dhe të bisedojmë për çështje për cilat janë biseduar atje, dhe tha që ka dhonë hapësirë Marko Gjurishit që të na thirrë të bisedojmë. Prandaj janë këto çështje të cilat duhet, nuk e di as të vërtetë ka thënë ndonjëherë zonja ministre këta deputetë dhe kryetar të komunave të tjera që të bisedohet tek e fundit edhe në formë domethënë formale ose jo formale, nuk është me rëndësi. Por domethënë ata po e ndjen veten pak kështu të lon onash, edhe nga institucionet e tjera, dhe unë besoj që do të zhvillohet bisedë me ta, por arsyesa ata janë qytetarë tonë, janë deputet të atij kuvendi, janë ministra të asaj qeverie, dhe mos komunikimi me ta gjithmonë lën hapësirë dikujt tjetër që të veprojë më shumë. Faleminderit zoti Sholle. Faleminderit për ju. Shkëputemi në blok publicitar dhe kthehemi në pjesën e dytë të kontaktit me aktualitetet e tjera.